ideja e kemi pas Zboshkun edhe Njumza. Edhe pas i kemi qenë shumë të ri kur kemi fillu me Instagram edhe nuk e kemi mëndu që marrë deri këtu. Kurse ideja për YouTube e ka pas Njumza. Njomza. Po, shiko, shumë persona zgjedhin që jetën që ndajnë rrjetet sociale ta ndajnë single, pra ta ndajnë vetëm të ndarë. Pse u bët bashkë? Ishte në një çështje xhelozie apo? Jo, në fillim që jena bu bashkë, të ri kina pas shumë foto të për bashkë, që shtohet bashkë, kina pas edhe i kina pas edhe Instagramat veç e veç, amo tre Instagrama su ma ishen, që që kina Pak si do, shumë. kina bu një, Pak si shumë tre. ndërko, po dhe shumë tre, edhe ndërko rinore ka qelë mas me i dvete, mas e ja kina njës më doket me YouTube ka qelë dvete, se edhe me shokë, kështu, nësë kisha shka, mja majtë shokë në Instagram teme, e që ata, e ku majtë one që ata popullër në, e rinore dvete në Na ka thoni qelë. pak kush ka qenë postimi apo video më virale për jush. Ajo që bët buj. E mbani mend? Video në YouTube. Cila video ka post mas shumë ti? Mas shumë ti, që ta është për momentin që ka mas shumë ti është ajo video që ja kom bo prank rinorit, që i kum shku me një fake account, që atë rinorit ka post shumë djekës, edhe ma ka po mesajin ku mujtë mja bo prankën, se i Si ka themi post ku prank në në fundit. Shqip, si themi Prank, ne prank, themi prita, ta një sjerojmë lloj pak të pjesën. provokimi, nëse mund ta themi, Ose një lloj e ke nga kurthi, kurth, në një kuptimin kurth. jot ke ishtë fjallë, Po, ose një lloj... kurth, muj me Po, thonë, kurth, muj. Okay. Dhe më thënë, edhe një lloj shakaje në gjithashtu. E vërtit, se Dhe nuk e di një fjallë sakt bashkë shish muj me Rinor, cik. bërej, ktheve përgjigje apo? Jo, nuk e kam këthy përgjigje se paka shumë edhe E e kam dëshove. ditë atë edhe e kam bo si, ja, e Hajdor, po, e kam bo po. pak me humor deri kur në fund, momentin e fundit i kam të regu një mëzës që unë e jom ka e ditë se kush është. Prej sa kohë është jeni bashkë ju? Po, Që për kur 6 jeni? vitesh. 6 vjetë, okej. Okay. 6 vjetë, jo. Edhe pse jemi shumë të ri, thashe edhe ma herët jemi njoftu te për të ri bashkë, Po pra, edhe ju ka jeni të zgodë dhe moshës këto. diku te Unë 21-22 vjeç, apo? Po, Po. e saktë, po. Shumë të ri, shumë të ri. Me gjitha të planet, ke besoj keni plane goxha për të ardhmen me njëri tjetërin besoj. Po, normal, gjithmonë bashkë. Gjithmonë bashkë, edhe për të vazhduar dhe me video. Po, jam kurioze, besoj pjesa më e madhe ju ndjekin sepse janë video funny, nga që janë video që bëjmë për të qeshur, gazmore. Për këtë arsye? O, unë mendoj edhe për ato, po edhe mendoj se jemi shumë të ofert me njerës edhe që vinë me na full, ose që kanë qef me bo një foto me ne, ose dishka. Edhe video tona i kemi, si që keni po dhe ju i kemi ma shumë edhe familjore, që mu i mi po gjdo fëmi me print e vetë dhe diçka se s'kemi as fjallë banale ose diçka pra që jeni të kujdes shumë për këtë pjesë. Po, mënohem që me posë videot që me mujtë krejt njerës të mikëqyrë bashkë, adin edhe me familje që mos me posë diçka që pra, mi largu fëmi të pjekë rëndë. E thënë thjesht video pa turpë.